Në një deklarat për media, përfaqësuesi i grupit të nismëtarëve për vendosjen e bustit të Lek Dugaxhinit në Shkodër, Frandashi, ka njoftuar se edhe pse busti tashmë është ndërtuar, Bashkia Shkodër ende nuk ka caktuar vendin e vendosjes së tij. Shoqata ose grupi nismëtar për vendosjen e bustit Lek Dugaxhinit në Shkodër më kanë autorizuar për të dhënë një konferencë shtypi përpara gazetarëve dhe mediave lokale të Shkodrës për faktin se busti Lek Dugaxhinit është ndërtuar si bust, por Bashkia Shkodrës, për shkak të disa veprimeve burokratike, nuk po gjejmë gatishmërinë e saj për të na caktuar vendin sipas ligjit për ta vendosur në Shkodër. Historinë e Lek Dugaxhinit të gjithë ne e dimë, ai ka qenë një prijes, krau i djathtë i Skënderbeut, i Gjergj Kaserodit. Kemi kërkuar një rast, një takim para rreth 3 javësh me kryetarin e Bashkisë Shkodër, me zotin Benet Beci. Na rezervoi një takim duke na caktuar ditën, datën dhe orën e takimit dhe pa pritmos na dërgon disa zëvendës të vet, disa drejtor për të marrë takim pas ndërhyrjes së këshilltarëve të Partisë Social-Demokrate të Shkodrës, të këshilltarëve të bashkiak. Ata i kanë vënë përballë përgjegjësisë Këshillin Bashkiak për të miratuar një rregullore për vendosjen e bustit Lek Dugaxhinit Shkodër. Tani i kemi bërë thirrje kryetarit të bashkisë, ai normalisht fjalë të mira flet vazhdimisht, por nuk po vepron. Grupi nismëtar për vendosjen e bustit të Lek Dugaxhinit në Shkodër ka paralajmëruar se nëse nuk merren masa për caktimin e vendit të vendosjes së bustit, do të organizojnë një manifestim para Bashkisë Shkodër. Duhet i bethirë kryetarit të bashkisë, nga sot. Merr masat urgjentisht, vendos në punë gjithë instrumentat ligjore të bashkisë dhe na cakto vendin se ku do ta vendosësh bustin e Lek Dugaxhinit, sepse kanë financuar shumë shqiptar nga diaspora, Amerika, Anglia, Australia, dhe ai bust e ka një vlerë financiare për cilën është ndërtuar. Në të kundërt, ne jemi të detyruar për të njoftuar popullin nga trevat e Dugaxhinit, të Malësisë Madhe, të Pukës, Mirditës, Tropojës, Dibrës, për të bërë një manifest paqësor para Bashkisë Shkodrës me bustin e Lek Dugaxhinit. Nëse ne do hasim pengesa burokratike nga bashkia, do të njoftohet populli, do të njoftohen edhe mediat. Pas shumë kërkesave të ngritura nga banorët, pritet të merret një vendim përfundimtar nga Bashkia Shkodër për vendin ku do të vendoset busti i Lek Dugaxhinit.